Studio Shari. Iașa! Ilusi me të mi disë fëmija dhe të lëshojnë rrugën dhe të hinë vale me kësi. Let's go, papa. Yes, sir. Hey, come on. Hey, yes, sir. Yes, sir. Welcome, welcome. Vete per servoni, puto il popolo del Rus. Per Russi. Adesso, hey, come on. Fo E dhe me shmira, i shalar zinë sa ma shmejnë Rastimi nga Kosova Për qitë juve Special për zinë me shmira I shalar zinë I nga nishë O nga vëvore vëlazni O nga i sermoni tashë Familë dhe ti E po pagu ishin hajde Son të aral maram O, duj të bëri që në O, hajde do të kalim No Hey Love, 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 E pale du taj me romane Zhana romane Ana ma, ana ma, ana ma O, fo, fo Ana ma, ana ma Ajde ma do Hey, let's go, come on Tu e solte Let's go Tu e solte Ela mafia sorica, let's go. Come on, right here. Special arsimi ka Kosova, i vështet kajtë sonte, Ela i. Ale Sefa, right here, right here. Hey, let's go!
aman aman aman, of of of, aman, of of of. Sono meno mie e sarei tomo mage e sarti na no vamo pre roba la le a me chave a la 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 Ade Mofia Soare că sare! Thank you, brothers. Tornado style.